Krye prokurori i parmës në Itali, Gerardo Laguardia, i është drejtuar me një letër Ministrit të Brëndshëm dhe Ministrit të Drejtsis Italiane, ku kërkon që të raportojnë për vonesat në lidhje me marje në informacionit për arestimin e Taulan Tomës në Belgjik. Shqiptari Taulan Toma u në pranga më një mbëdhjet shtator në Belgjik, por shteti italian u informua për këtë vetëm një muaj më pas, ndërsa pala italiane vazhdojnë të operacionet e saj për të arestuar shqiptari e aratisur nga burgu në shtetin fqinjë ka pasur para publike të shkuar e dëmë, kështu ka deklaruar Krye Prokurori i Parmës. Në këto 20 ditë vones nga arestimi dhe deri të kinformimi i palis italiane, agentët e policisë të Parmës kanë vazhduar kërkimet të pandër prera duke bërë përgjime telefonike dhe ambientale, si dhe duke nëzjer njerës në teren në qytetet të tjera në kërkim të ti. Heti me shumë të kushtueshme për gati 1.000 euro në ditë. Në letrën që krye prokurori ka dërguar Ministrit të Brëndshëm dhe të Drejtsis, shpre shqecimin për dëmin, por edhe kërkon hetim si mund të ketë ndodhur një e tjil. Êshtë dashur dhe nevoja një përkthyesi shqiptar, vazhdon më te i pas i kishim të dhënën se Taulan Toma mund të ishte në Parma dhe ne dërguam një grup hetimor atje. A i kërkon të di nëse përgjëshësia bie mbi institucionet belge apo praktikat kanë gecur në Romë. Taulan Toma u aratis nga burgu i Parmës më dy shkur të këti viti ku po dënimin e marrë nga drecia italiane për vrasje, grabitje dhe trafik droge. Kjo ishte aratisja e dytë, pasi për herë të parë, ajo është aratisur nga burgu i ternit në vitin 2009.